Përshëndetje nga kuzhina Nirit, sot kam vendosur me ndo me juve edhe dy receta natyrale të shumë kërkuar prej motrave. Janë dy receta që shërbejnë në ne për juve që keni probleme me gozrat, në ndë për juve që ju fryhet barku, në tre, sidomos në bas ushqimit, në tre shkrirjen e dhjomit të bën edhe dobësim, sidomos shkrirjen e dhjomit në pjesën e barkut. Krejt që ka jo nevojitën janë një gotë me ujë të ngrohtë, një lugë të gjelës ufull të mollës, tjetra receta është një gotë ujë të ftoftë edhe një lugë të çajit me sodë bikarbone, cilën ndani prej tyne mundeni me përdorë. Tek ujë i ftoftë e shtojna një lugë të çajit me sodë bikarbone, e përzini mirë edhe pini mëngjes kur të zgjoni prej gjumit, pra në esull pa hangër bukë. Tjetra është receta pra me një gotë ujë të ngrohtë, një lugë të gjelës me ufull të mollës. Ufulla mollës është, unë nuk e mota, veç pjo të regoj, do shte e këmë qitë ma shumë, ju i qitë një vetëm një lugë të gjelës pra me ufull të mollës. Ufulla mollës ju ndimon kunder gozrave, po ashtu kunder fryrje se barkut, si dhe shkrirje se dhjomit në pjesën e barkut. Shumica mundën me thonë është shumë e rrezikshme për lukthin, normal është e rrezikshme nëse e përdorni kët ufull shembull te sallatat, e cila është 25%. Kjo normal që ju mjo bo keq, por ja u shkatron lukthin, kështu që bën dallimin pak. Kjo është ufull normal e sallatave ose për tërshi, që është 25% edhe është e tepër që duhet të tretet pak me ujë. Kjo është ufull e mollës që është 5%, bile është tepër e shëndetshme me pi në mëngjes edhe në mbrëmje para se me shku me flejt. Tepër është recetë e mirë e shëndetshme, ufulla e mollës është shumë e shëndetshme për shëndetin tonë, kështu që cilën doni ju mundeni ta përdorni nga këto dy receta, ose këtë me një gotë ujë të ngrohtë, një lugë të gjelës me ufull të mollës, mëngjes mbrëmje dy herë pini pra, ose ket një herë në ditjen mëngjes një lugë të çajit me sodë bikarbone edhe një gotë ujë të ftoftë. Ju ndihmojnë pra për këto tri probleme, juve që keni probleme me gozrat, juve që ju rrin barku i fryt edhe e bën shkrirjen e dhjomet, sidomos kjo me ufull. Ju ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia. Faleminderit për komentet e bukura, deri në recetën e radhës nga kuzhina Nerit ju them miropafshim.